Ju përshëndesim shikues të nderuar nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Rrjedhja e një bombule gazi ka shkaktuar një zjarr të fuqishëm në një banesë të vjetër të lagjes së Stanit në Durrës. Për fat të mirë nga ngjarja nuk ka as viktima dhe as të lënduar, por ky episod ka dëshmuar se në shumë rrugë dhe rrugica të vjetra apo të reja të Durrësit, aksesi automjeteve zjarfikës është i vështirë. Mësohet se në momentet e operacionit anti-zjarr për arsye sigurie u krye dhe evakuimi banorëve të shtëpive pranë. Një banesë e vjetër e lagjes Stan të Durrësit është përfshirë papritmas nga një zjarr i fuqishëm. Mësohet se ngjarja ka ndodhur rreth orës 11 të paradites dhe mendohet se shkak për zjarrin është bërë rrjedhja e një bombule gazi. Për fat të mirë, në banesë nuk ndodhej asnjë person në momentin e shpërthimit të zjarrit. Burimet bëjnë me dije se në banesën e shkrumbuar, një shtëpi e vjetër e kësaj lagjeje tradicionale të Durrësit, banonte një çift i moshuar. Mësohet se të parët që kanë lajmëruar repartin zjarfikës kanë qenë fqinjët. Ndonë se ndërhyre repartit anti-zjarr ishte e shpejt, tereni vështirë kodrinor dhe rrugicat e ngushta të lagjës Stan solën vonesa prej disa minutash. Në ndihmë është thirrur me urgjencë edhe një tjetër automjet zjarfikës i repartit të portit të Durrësit. Fal kësaj ndërhyreje u eliminua rreziku i përhapjes së zjarrit në përbanesat e tjera të cilat ndodheshin pranë, dhe në orën 12:30 minuta zjarri u vunë në kontroll. Burimet saktësojnë se gjatë operacionit antizjarr për arsye sigurie u krye evakuimi i banorëve të shtëpive pranë. Bumi i ndërtimeve me dhe pa leje, shtesave apo trafiku i rënduar e bëjnë shpeshherë tepër të vështirë punën e repartit zjarfikës, automjetet e të cilave nuk e kanë gjithnjë të garantuar aksesin në për rrugët dhe rrugicat e Durrësit. Ky problem nuk një dallim nga periferia në qendër. Një ndërhyrje shpejt dhe efektshme e policisë së kufirit ka shpëtuar nga rreziku dy peshkatar amator nga Durrësi. Mësohet se mjeti i vogël ëndrrues i ndodhur në mëshirë të dallgëve dhe pa motor rrezikonte seriozisht mbytjen. Pas marrjes së informacionit, një gomone e policisë së kufirit ka sjellë në tokën e sigurt dy peshkatarët. Për keqësimi i papritur i detit i rrezikon jetën dy peshkatarëve dursak, të cilët i kishin hedhur rrjetat në një distancë të afërt me bregun. Burimet policore saktësuan për Adrianet se shërbimet e policisë kufitare të Durrësit janë njoftuar për rrezikun që u kanosej dy peshkatarëve, teksa ata ndodheshin rreth 300 deri 400 metra larg bregut të detit. Dy peshkatarët me banim në Durrës të moshave 38 dhe 54 vjeç kishin dalë për të peshkuar me një mjet lundrimi pa motor tip pedalo, kur papritur janë ndjerë në rrezik nga rrymat e forta në gjirin e Durrësit. Menjëherë në drejtim të tyre u dërguan në mënyrë urgjente shërbimet e posaçme, të cilat më pas me mjetin e tyre të shpejt lundrues u erdhën në ndihmë brenda pak minutave. I ndodhur në mëshirë të dallgëve dhe pa motor, barka e vogël e dy peshkatarëve dursak rrezikonte seriozisht mbytjen. Përgjatë gjirit të Durrësit dhe atij të Lalzit, numërohen afro 100 mjete të vogla lundruese, si pedalo, barka me rema apo sanal me motor të vegjel, me ekuipazh maksimumi 2 ose 3 veta, të cilat gjuajnë ujëra të cekta në kërkim të mbijetesës. Peshkimi në Durrës është tashmë një sektor i haruar i ekonomisë, shumë prej peshkaregjave kanë muaj pa dalë në det, duke sjellë kështu një ngërç të plot për gjithë njerëzit që fitojnë bukën e gojës nga puna në peshkim. Nafta e shtrenjtë është faktori kryesor i cili penalizon daljen e rregullt për gjueti të afro 90% të mjeteve lundruese. Peshkimi në Durrës është vetëm një hap larg rënimit. Nafta e shtrenjtë, amortizimi i anijeve për shkak të mungesës së një kantieri riparues, si dhe shtërimi i rezervave peshkuese në Adriatik dhe Jon, janë disa prej faktorëve të cilat i kanë bërë peshkatarët dursak të mendohen disa herë përpara se të dalin në gjueti. Sigurisht kjo e fundit kërkon edhe pak fat, por përtej kësaj peshkimi, ky profesion shumë i vështirë, për fat të keq në ditët e sotme ka fare pak ose as pak leverdi ekonomike. Nafta që nuk na jepet, që i takot jepet me çmim burse. Nga ma të ndryshme, shive, nuk mjafton vetëm thjesht pamjet filmike.
edhe të nxjerrësh konkluzionin komplet se ç'a problemi ka peshkimi. Anijet janë të vjetra. Çdo gjë që është që duhet vëdor patjetër. Po bazën materiale rrjetat ku i bleni? Bazën materiale rrjetat janë në për dyqane, këto që furnizojnë furnizojnë në dyqane, po thonë që janë këtu në gjahu i kapur e justifikon, arrin të mbuloj blerjen e rrjetave apo riparonin të vjetrat? Po, do të thonë nuk është për shembull që ne që punojmë me trata koçesh, nuk është problemi për këto rrjeta, se rrjeta ne për shembull me ato trata ne kemi pak mbi 5 vjet që sa kam filluar këtë punë, kam mbi ato trata janë, vetëm thjesht që bëjmë ne çepjen e gjokut grisën, mos ka ne problem apo. Po problemi është për këto mrexha që kanë dëmtime, pastaj po dëmtuan nuk është që kanë ne problem madh se ka justifikon, domethënë, po thjesht nafta që na vret shumë, sepse i thon barka që mund të konsumojmë, që po përdorim me konsum ekonomik. Ne kemi për shembull 12 litra që ne jemi barkë me konsum ekonomik. Nafta prap vret, si thon, do alxhësh do punosh 50 orë sa punojmë në det. Bë llogarin 50 orë për 12 litra. Sa i bi? Gjahu i kapur nuk mbulon dot shpenzimin. E mbulon shpenzimin, po nuk të del ajo fitimi, 50 orë në det. Llogaritë 50 orë. Mund bjerë 2000 lekë ora. Që është një sakrificë jashtëzakonshme plus vështirësie etj. Që janë shumë për ne. Janë shumë probleme. Kjo situatë është vërtet shqetësuese për një qytet si Durrësi, i cili duhet ta ketë peshkimin një promotor të punësimit, mirëqenies dhe të zhvillimit të ekonomisë lokale. Peshkatarët thonë se afro 80 deri 90% të anijeve të peshkimit e kanë thuaj se të pamundur gjuetin për shkak të karburantit të shtrenjtë. Rruga e Kodërvilës në Durrës, një nga rrugët më të bukura të qytetit, më në fund është rikonstruktuar plotësisht. Ditët e fundit rruga është asfaltuar, ndërkohë që vijon puna edhe për elementet e tjerë të saj, siç janë trotuaret, sinjalistika dhe ndriçimi. Rruga ishte shumë amortizuar, duke sjellë pengesë serioze për qarkullimin e njerëzve dhe të automjeteve, ndërkohë që shqetësimet e banorëve kanë qenë shpesh edhe objekti i kronikave tona të lajmeve. Një projekt i rëndësishëm për banorët e zonës e Kodërvilës, por edhe për të gjithë qytetin, është rikonstruksioni i rrugës së Vilës. Rruga e Vilës, të cilën të gjithë banorët e Durrësit e njohin shumë mirë, ndodhet në lagjen numër 1 të qytetit dhe është e gjatë 1030 metra. Kjo rrugë fillon me kryqëzimin e rrugës Anastas Dursaku me rrugën e Epikadeve. Kjo rrugë panoramike, që i ngjitet Kodrës deri tek vila rezidenciale, ka një gjerësi 6 metra dhe para pak muajsh ishte pa trotuar dhe totalisht amortizuar. Investimi prej 890 milion lekësh ka ndryshuar pamjen e kësaj rruge, duke ndërhyrë në të gjithë elementët e saj, si në standardin e shtresave të rrugës, në muret mbajtëse të gurit duke dekoruar faqet e tyre ballore dhe në veshjen e mureve të betonit ekzistues. Ky investim i rëndësishëm në infrastrukturën rrugore dhe turistike, i nisur me datë 7/5/2015, duhet të realizohet në arkun kohor të 150 ditëve kalendarike. Fundjavën që lam pas, u hollën dy shtresa asfalti, duke krijuar në këtë mënyrë lehtësira në qarkullimin e këmbësorëve dhe të automjeteve. Në ditët në vazhdim pritet të punohet për instalimin dhe vendosjen e ndriçimit në këtë rrugë. Redaksia e lajmeve e televizionit Adrianet shpeshherë ka qenë prezent duke pasqyruar me kronika problemet e shumta që hasnin banorët e kësaj lagje duke qarkulluar në këtë aks rrugor, duke nxitur në këtë mënyrë rehabilitimin e rrugës së Vilës. Arsimi profesional mbetet një alternativë mirë për shumë të rinj, ndërkohë që është edhe një armë shumë e sigurt për t'u përballuar me kërkesat e tregut të punës. Pranë shkollës së mesme profesionale Hysen Çela në Durrës, duke parë edhe zhvillimin e ekonomisë lokale, profesionet që kanë lidhje me turizmin dhe industrinë e shërbimeve kanë njohur rritje. Për të nxitur edhe më tepër frekuentimin e arsimit profesional pranë kësaj shkolle, ishte për një vizitë edhe ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Rion Veliaj. Shkolla Hysen Çela në qytetin e Durrësit është një nga shkollat ku të rinjtë përgatiten profesionalisht, duke qenë se Durrësi është një qytet turistik dhe numri i restoranteve dhe bareve është rritur ndjeshëm. Degët që preferohen më tepër nga të rinjtë janë kamarier, guzhinier, pasticier e shumë të tjera. I pranishëm në këtë shkollë ishte ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Rion Veliaj, i cili në fjalën e tij u shpreh.
Do të marrësh vendime të rëndësishme për fëmijën tënd, zakonisht do të bësh atë që bëjnë gjithë tjerët. Pra nëse gjithë tjerët i çojnë fëmijët nëpër universitete ose në gjimnaze të përgjithshme, gjithmonë prindrit janë me dyshje. Ti mësoj fëmijës tim një zanat, diçka me cilën do të jetoj dhe do të siguroj jetën, apo ti siguroj fëmijës tim një diplomë. Më vjen mirë që gjithë prindrit tuaj kanë marrë vendimin e duhur. Dhe më vjen mirë që gjithë prindrit tuaj ju kanë çuar në shkollë profesionale sepse është e vetmja që garanton punësim në kushtet e një tregu që kërkon më shumë njerëz që din zanate sesa njerëz që din diploma. Ajo që vjet re është se duke mos patur mundësi të tjera punësimi, një numër i konsiderueshëm të rinjsh, djem dhe vajza, i drejtohen kësaj shkolle profesionale për të diplomuar në një degë të zgjedhur prej tyre. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një tur takimesh në zonën e Sarandës, ku ka prezantuar edhe kandidatët e koalicionit opozitar për njësitë e qeverisjes vendore atje. Në qytetin e Sarandës teksa ka prezantuar Kreshnik Bozhon si kandidat të opozitës për zgjedhjet e 21 qershorit, Basha ka deklaruar se ndërsa qytetarët janë në kufi të mbietesës dhe si të vetmen zgjidhje shohin emigrimin, kryeministri është kthyer në një turist që çdo fundjavë bredh rrugëve të Europës. Pas prezantimit të kandidatit Malo Myrtaj për kryetar të bashkisë Konispolit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar me banorët të komunës së Zarrës. Banorët i kanë kërkuar Bashës t'i ndihmojnë që tokat e tyre të mos grabiten nga koça kokdhima, si dhe i kanë shprehur shqetësimet lidhur me mungesën e subvencioneve, pamundësinë për të siguruar bukën e përditshme, ndërprerjen e ndihmës ekonomike e të tjerë. S'kam marr fare as subvencione, as po kemik do të hash fiqit on një lafi urt popullore. Ipesh një 6 milion për hektar, tani më nuk i bën. Këtu në fshatit ton janë 6 hektar tokje përbytur dhe janë 36 familje pa tokë farë. Në emer koqua në mënirë pa drejtë. U kam di fëmi, pardi e vata në komision, edhe ajo komisionit më qoj për Tiran. U kam di fëmi, jam jeri sa ka me një këm, ku ta ha. Miri janë dinë sociale 99.000 lek, dhe atë më aprevan. Dasmat e tyre i bën me të gjitha, po popullin hallat e popullit nuk shikojnë një gjasë një fare. Qeveria s'vëdor, ne shqicat qar do bëjmë, ja unë jam blokuar fare, se mbaj njërzit me bukë. Ka di bloke, një e kam të madhë fare tani, të vishte shikosh e kam që nuk e lanë do të njëri, taksa të ngritën. Ndërkohë në Delvin, teksa po prezenton të kandidatin për kryetar bashkije Dhuri Malinani, një qytetar i ka ndërprer fjallën Bashës për t'i treguar se ai së bashku me gruan, vajzën dhe të vllajin ishin larguar nga puna. Leti ngrin duart ata që paguajn faturën e energjisë më pak se para një viti apo para dy vjetësh. Kush është futur në punë vitin e fundit të ngrejtorën? Kam 4 libreza të pushuar nga puna, 4 të pushkatuar ekonomikisht nga kjo qeveri. Turp të kenë. Mëtej, në Sarandë, kryetari i Partisë Demokratike ka prezantuar Kreshnik Bozhon si kandidatin e opozitës për kryetar të bashkisë atje. Ndërkohë që qytetarët janë në kufi të mbietesës dhe si të vetmen zgjidhje shohin emigrimin, ka thënë Basha, kryeministri Rama është kthyer në një turist që çdo fundjavë bredh rrugëve të Evropës. Këtë qeverisja ka marrë trajtat e pashpirtësisë në mënyrën se si godet më të pamundurit. Duke i urritur taksat e duke bler palma, duke i urritur çmimin e energjisë e duke ndërtuar kulla korrupsioni, duke i ushembur të pamundurve, djersën dhe gjakun, e duke i lartësuar sarajet e tyre nga surreli i dajtit me Qiparo. Populli refugjat, kryeministri turist. Edi Rama është kryeministri turist i një populli refugjat. Në vijim të turit të ti në jug të vendit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezentuar edhe kandidatin e opozitës për bashkinë e Libohovës, Altin Çomën. Kandidati i Partisë Demokratike për bashkinë e Tiranës, Halim Kosova, ka zhvilluar një takim të zgjeruar me banorët e zonës së Pezës, të cilët kanë ngritur shqetësimin e tyre mbi pengesat që kanë për tregtimin e prodhimeve të tyre bujqësore. Për këtë arsye, kandidati demokrat Halim Kosova ka premtuar ndërmarrjen e politikave të nevojshme për organizimin më efektiv të tregjeve dhe rritjen e aksesit për fermerët. Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, është takuar dhe ka biseduar me fermerët të zonës së Pezës për shqetësimet dhe kërkesat që ata kanë. Banorët sollën kryesisht në vëmendje mungesat që kanë duke u ndalur tek pamundësia për të shitur mallin që prodhojnë. Njerëzit këtu janë shumë punëtorë dhe punojnë, tha njëri prej tyre,
por prodhimet bujësore nuk dinë se ku t'i çojnë. Ndërkohë, kandidati demokrat ka premtuar se Bashkia e Tiranës do të krijojë të gjitha lehtësirat për punën e tyre të përditshme. Njerëzit këtu janë shumë punëtorë dhe punojnë. Kan prodhime bujësore, por nuk dinë ku t'i çojnë. Çdo zonë në Tiranë ka karakteristikë vetën 1 2 3 5 prodhime. Po cili është ai që zon më të mirën? Po duhet një arbitër që t'i kombinojë pa këto gjëra që ti do bësh këtë, ti do bësh këtë, ti do bësh këtë në mënyrë që bashkia t'ju rregulloj lehtësira në punën tuaj të përditshme, të rregulloj rrugët e gjërat komunikime sepse në fund fundi do transportu diçka, të rregulloj linjën se si kjo të shkojë tek qytetari. Ti e prodho perfekt. Dhe i detyrum të ashesën kush e mizerabër. Kjo ta humb vlerën e dersës tënde se po i njëti malësht. Kjo është një ide që ne po e diskutojmë dhe do ta diskutojmë dhe në hodhësi bashkarisht, që të gjitha dinë që filan datë hape tregu i madhi i perimeve, i frutave të kësaj zone, ndërtimi i tregjeve dhe i rrugve se si ju t'i bini në mënyrë të organizume, unë mendoj që do t'jetë një nga prioritetet. Njëkohësisht, kandidati demokrat ka dëgjuar me vëmendje banorët dhe është angazhuar para tyre për punë dhe komunikim të drejtë për drejtë dhe më transparent për hallet dhe problemet që ata kanë. Puna e parë është transparenca. Unë duhet bëj një sistem transparent ku çdo njeri, çdo qytetar i kësaj zone të madhe që po bëhet gati 1/3 e Shqipërisë, ta di ku shkojnë lekët e veta. Ku shkojnë taksat? U grumbullon kaq lek. Këto lek do bëhet kjo, do bëhet kjo, do bëhet kjo. Dy gjëra kam si qëllim unë. Ekspertët pa diskutim që i kam në ikra, po qytetari dhe fshatari që është direkt, nuk e zgjidhën këtu problemin, komunikim direkt. Ky do të jetë një nga prioritetet e mia si të lidhet me qytetarin. Gjithë bashkarisht do bëjmë diçka për të ecën rrugën e durr. Do të ndjojmë tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Lumi kirë është shkaku kryesor i përmbytjes së një pjese të qytetit të Shkodrës dhe disa prej fshatrave përreth. Për këtë arsye gjithnjë banorët e zonës kanë kërkuar që argjinatura e këtij lumi rreth 5 kilometra e gjatë mbahet gjithnjë nën vëzhgim dhe të riparohet her pas here. Por pavarësisht thirrjeve, krejt e kundërta kanë ndodhur, argjinatura sot është në gjendje të mirueshme, duke rrezikuar që ujrat e kirit të dalin nga shtrati nga momenti në moment. Vërshimet e ujrave në lumin kirë gjatë muajve të fundit kanë renduar edhe me tepër situatën në argjinaturën mbrojtëse të tij. Shtrati i këtij lumi, i ndihmuar dhe nga ndryhyrjet e bëra pa kriter, ka pësuar devijime dhe bashkë me to edhe argjinatura. Me kohë specialistët kanë dhënë alarmin për rehabilitimin e argjinaturës së lumit kirë, pasi në të kundërt një çarje saj do të sillte pasoje të paparashikueshme. Argjinatura e lumit kirë është rreth 5 kilometra gjatë dhe është dëmtuar së tepërmi sidomos pas viteve 90, sipas specialistëve. Reshjet e shumta të rëna dy vitet e fundit kanë bërë që ajo të mos i përballojë prurjet e lumit. Kjo argjinaturë është ndërtuar pjesërisht në vitin 1928 për të përfunduar tërësisht në vitin 1973, duke u ngritur 1.5 metra mbi atë ekzistuesen. Amortizimi i saj ka bërë që fshatrat Bardha e Kuq, Bleran dhe disa lagje periferike të qytetit të Shkodrës të përmbyten sa herë që bien reshjet e shumta shiu. Para disa vitesh u dhan 46 milion lekë të reja për rehabilitimin e argjinaturës së lumit kir, por cilësia e punimeve ishte e dobët. Prurit e lumit kir arrin deri në 1250 metër kub ujë në sekond, ndërsa kur është ndërtuar ura, u parashikua një prurje e lumit prej 800 metër kub ujë në sekond. Argjinatura ekzistuese ka si qëllim mbrojtjen e zonave urbane në dy anët e lumit, mbrojtjen e zonës juglindore të qytetit dhe trasese e gurudhës që i kalon pranë. Ajo është argjinatura e kategorisë së parë. Fryrja e lumit kirk nga reshjet e shumta ka bërë që banorët e zonave që mbrohen nga argjinatura të përmbyten shpesh herë, por edhe projekti më i fundit i hartuar nga specialistët e Këshillit të Qarkut të Shkodrës, i miratuar me një fond prej 930.000 dollarësh, i cili parashikonte që argjinatura përgjat lumit kirk të ishte 200 metra gjatë dhe 10 metra lart, duke lënë kështu rrezikun e hapur për këto zona.
Banorët e komunës së Shirgjanit në zonën Elbasanit kanë protestuar duke kërkuar zgjidhjen e një problemi që pengon zhvillimin normal të bujqësisë. Që nga koha e ndarjes së tokës bujqësore, fermerët nuk janë pajisur me certifikata prondësie, duke sjellë në këtë mënyrë pengesa serioze në shitjen apo edhe blerjen e tokës, si edhe në thithjen e investimeve apo marrjen e kredive. Rreth 600 familje në komunën Shirgjan të Elbasanit prej 20 vitesh e kanë të pamundur të kryejnë azhurnimin e tokave të tyre. Kjo situatë i ka detyruar ata të ngrihen në një protestë masive për shkak të lënës pesull të aktit të pronësisë. Sipas vetë banorëve, mos azhurnimi i tokave ka bërë që ata të mos kryejnë dot aktin e shitblerjes së saj apo ngritjen e bizneseve të ndryshme. Të ndinjuar në mas banorët e Shirgjanit kanë parlamentuar se nëse organet kompetente nuk i japin zgjidhje shqetësimit të tyre, ata do të bojkotojnë zgjedhjet lokale të 21 qershorit. Neve sot jemi mbledhur këtu, fshat si fshat, në fshati Shirgjan, që ky kemi 20 e ca vjet që janë ndarë tokat, edhe neve akoma nuk dim që i kemi tokat tona, apo janë të shtetit akoma. Ky duhet zgjidhur. Këtu në fshatin Shirgjan akoma nuk është bërë azhurnimi. Janë bërë më shumë se 3 çareku punës, 70% punës në mana ba legal, si azhurnim, por nuk është përfunduar. Nuk e marrim vesh që bëhet në fshatin tonë për shkakun. Ne kemi një problem shumë madh. Se neve e mi mletë gjithë si popull të u për shumë fjanë, o të bëhet azhurnimi para votimeve, ose në fshatin tonë nuk ka votime. Ju lutem shumë shtetit, që të na respektojnë dhe janë ndërrum, edhe popullit votoj pasaj për ato që e nimonë. Neve nuk bëjmë as i lloj veprimi, as shakshitje, as akt blerje për tokën apo për trojet, kupton ti, posu bashkëpunimi. Ne presim, kupton ti, pajisje të gjitha, të tjerët, kupton ti. Edhe ne s'kemi çfarë të bëjmë më, nuk s'kemi ku të shkruajmë. Vem paraqisim me ankesa, kërkojmë diçka tjetër aty, ose ka 20 vjet komuna e on këtu, fshati ton nuk i ka dhënë tapitë tokës. Dhe për këtë arsye jemi mbledhur të gjithë që ot na japin tapitë tokës ose nuk do këtë votime, nuk do të shkojmë votime. Kriju komunës të Shirgjanit, Mustafa Sheu, i cilëson të drejt kauzën për cilën, janë ngritur në protest banorët e njësisë të ti. Sheu thotë se për këtë problem duhet të angazhohen me njërë institucionet përgjese. Ndërko ekspertë të zyres vendore të regjistrimit të pasurive të paluajshme, bëjnë të ditër se janë gati 20 zona kadastrale që nuk janë futur në sistem në rrethin e Elbasanit, ndërto edhe komuna e Shirgjanit, ndaj dhe nuk është bërë azhurnimi i pronës. Zona e banuar për rreth stadiumit Beslidhja në qytetin e Lezhës është harruar plotësisht nga pushteti vendor. Rrugët janë të pashtruara duke sjell probleme si për qarkullimin e automjeteve, ashtu edhe për lëvizjen e këmbësorëve. Ndërkohë, pavarësisht ankesave që banorët kanë patur, zona vijon të mbetet jashtë planeve të bashkisë së Lezhës për përmirësimin e infrastrukturës urbane. Panorama që ofrojnë shumë rrugë në lagjet e qytetit e Lezhës lën shumë për të dëshiruar. Mungesa e infrastrukturës është kthyer një problem të vërtet për shumë banor. Në një situatë të tillë ndodhet edhe rruga pas stadiumit Beslidhja në Lezhë. Rruga është shtetë e dëmtuar, çka vështirëson lëvizjen e automjeteve, por edhe të banorëve. Jashtë kameras këta të fundit shprehen se shpesh u është premtuar që do të ndërhyhet për sistemimin e kësaj zone, por që deri më tani asgjë nuk është bërë për përmirësimin e infrastrukturës në këtë zonë. Ndërsa një problem tjetër është edhe hedhja mbeturinave në mjedis. Në këtë zonë janë të vendosur disa kontenier për hedhjen e mbetjeve, por besa duket qytetarët janë të pandërgjeshëm mbi dëmet që i shkaktojnë mjedisit. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Punëtorët e një ndërmarrje mekanike janë hedhur në protest për shkak se pas rifillimit të punës, ata nuk u thirrën, por u zëvendësua me të tjerë punonjës. Për këtë arsye, pavarësisht premtimeve që ju dhan, tashmë ata janë përballë një realiteti të hidhur, të mbetur të papunë, e vetmja rrugë për ta është protesta. Punëtorë kanë ditë që protestojnë pranë hyrjes së ndërmarrjes elektromekanike Magneti Mareli në Bari. Ata kërkojnë që tani që rifilloi puna, të rikthehen e të punojnë si më parë. Por ndërmarrja ka marrë të tjerë njerëz në punë. Sipas punëtorëve, marrëveshja kishte qenë krejt tjetër. 2 vite më parë, për shkak të krizës ekonomike, ndërmarrja pezulloi punën, pasi Fiati, tregu i vetëm i saj, nuk kërkonte më artikujt që kjo ndërmarrje prodhonte. Por tani, me krijimin e një lloj frymarrje në treg, me që edhe Fiati po përjeton një rigjallërim të shitjeve, Magneti Mareli rinisi punën. Por jo me punëtorët e mëparshëm,
të cilve u kishte thënë që të rrinin në gatishmëri. Në punë u morën afro 80 punëtorë të tjerë. Sindikalistët bëjnë të ditur se rregullat e reja që liberalizuan tregun e punës I kanë dhënë ndërmarrjes të drejtën e pushimit të tyre nga puna dhe punësimin e të rinjve me pagë më të ulët. Punëtorët e konsiderojnë të padrejtë këtë vendim, duke deklaruar se protesta e tyre do të vazhdojë. Do të punoj fort për të arritur një marrëveshje për bashkimin e Qipros së ndarë, kështu ka deklaruar presidenti I ri Qipros së veriut Mustafa Akinçi, I cili fitoi në zgjedhjet e një dite më parë ndaj presidentit aktual Dervish Eroglu, që prej vitit 1974 pjesa veriore e Qipros e banuar nga Turqit u nda duke shpallur edhe pavarësinë. Gjatë fjalimit të fitores Akinçi tha se ne do ta gjejmë zgjidhjen e cila do të vijë nëpërmjet bisedimeve dhe ndërtimit të një raporti të ndërsjellë besimi. Mustafa Akinçi, kandidati I pavarur, është fituesi I zgjedhjeve presidenciale në veri të Qipros, I cilësuar si një majtist I moderuar dhe premtuesi I paqes mes grupeve të ndara etnikisht, ai ka fituar me 60.3% të votave zgjedhjet. Akinçi fitoi garën me presidentin në detyr Dervish Eroglu, konservator I zgjedhur 5 vjet më parë. Procesi zgjedhor shkoi në balotazh ku në raundin e parë të votimit më datën 19 prill, Eroglu mori 28.4% të votave dhe Akinçi 26.8%. Fituesi 67 vjeçar ka premtuar se do të punoj me njëherë sa po të filloj punën për të arritur një marveshje paqeje për Qipron e ndarë etnikisht që në vitin 1974 gjatë pushtimit turk dhe një grusht I shteti që synon të bashkimin me Greqin. A I ka cituar gjatë fjales të ti se, nëse për një komunitet ka ardhur koha për një ndryshim, nuk ka forcë që mund të ndaloj atë. Unë kam premtuar se do të gjej zgjidhje dhe ajo do të vinë përmjet politikave, masave të ndërmara dhe raportit të besimit, deklaroja I. Jashtë quajtur I problemi Qipros dominon politikën në të dy anët e ndarjes. Bisedimet e paqes u pezulluan tetorin e kaluar, ku grekët Qipriot dolën jashtë procesit pasi Turqit kërkonin të eksploronin gazin natyror në veri të Qipros. Qipro është e përfaqësuar në arenën ndërkombëtare dhe në bashkimin Europian nga qeveria greke Qipriote që kontrolon pjesën jugore të ishullit. Shteti verior I Qipros është I njohur vetëm nga Turqia dhe I nënshtrohet sankcioneve ndërkombëtare. Liderët kryesor të Bashkimit Evropian do të vizitojnë Kievin, të cilët do të takohen me presidentin Petro Poroshenko për të rishikuar ecurinë e deritanishme të marrëveshjes së Minskut. Armpushimi arritur në muajin shkurt mes forcave qeveritare të Kievit dhe rebelëve separatistë prorus parashikonte plotësimin e një numri kushtesh nga të dyja palët e përfshira në konflikt. Ndërkohë në takim pritet që të diskutohet edhe vendosja e paqëruajtësve evropian për të monitoruar zbatimin e armpushimit. Marveshja e Minskut për armpushim në Ukrainë do tjetë sërish ditën e sotme në fokus të bisedimeve ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Ukrainës. Lider të Bashkimit Evropian do të mbajnë sot një samit me presidentin e Ukrainës Petro Poroshenko në Kiev. Bisedimet me shumë gjasa do të fokusohen në statusin e marveshjes e Minskut, një marveshje në nënshkruar në shkurt për armpushim, me spalve të përfshira në konfliktin në lindje të vendit. Samiti BE Ukrainë është I pari që prej marveshjes e nënshkruar me ndërmjetësimin e liderëve të Francës dhe Gjermanisë. Liderët e Europian pritet të diskutojnë me Poroshenkon mbi lejimin e paqëruajtësve Europian që të ndimojnë monitorimin e armpushimit si dhe mbi ndihmën në reformat ekonomike dhe politike në Ukrainë. Ndërkohë që mes forcave ushtarake të Ukrainës dhe rebelëve prorus ka patur tensionim të situatës, megjithatë raportohet për sulme dhe dhunim të marrëveshjes nga të dyja palët në konflikt. Një ditë më parë ushtria e Ukrainës raportoi për vrasjen e një ushtari dhe plagosjen e 7 të tjerëve. Sipas Organizatës së Kombeve të Bashkuara, e cila bën me dije se në konfliktin në lindje të Ukrainës janë vrarë më shumë se 6.100 persona që prej prillit të vitit të kaluar kur edhe filloi ky konflikt. Me qindra njerëz në Ukrainë përkujtuan 29 vjetorin e incidentit më të rënd bërthamor në botë atë të Çernobilit. Presidenti Ukrainas Petro Poroshenko mori pjesë në ceremoninë organizuar në zonën pranë impiantit bërthamor. Shpërthimi I cili ndodhi në prill të vitit 1986 shkaktoi 30 vrarë, por sipas studimeve të mëvonshme incidenti në të vërtetë numëron mbi 4000 viktima, ndërkohë që mbi 70.000 ukrainas patën deformime fizike nga radiacioni.
Ukraina ka përkujtuar katastrofën bërthamore të Çernobilit 29 vjet më pas. Në kryeqytetin Kiev janë mbajtur ceremoni të ndryshme në këtë përvjetor, ku nuk kanë munguar edhe shërbime të veçanta përkujtimore me këtë rast. Presidenti Ukrainës Petro Poroshenko, i shoqëruar edhe nga zyrtarë të tjerë, ka vizituar vendin e uzinës dhe më pas ka vendosur lule në memorialin kushtuar viktimave të këtij shpërthimi. Poroshenko gjithashtu inspektoi punimet për mbulimin e reaktorit të dëmtuar të centralit të Çernobilit, ku zhvilloi edhe një bisedë me punëtorët, duke i falendëruar këta të fundit për punën e cila rrezikon jetët e tyre. Më shumë se 200.000 njerëz e theksoi sërish duke rrezikuar jetën e tyre, u ngritën për të mbrojtur njerëzimin dhe sot ne ukrainasit vazhdojmë të mbajmë mbi supe peshën kryesore të katastrofës së Çernobilit dhe pasojat e tij tragjike, të cilat qytetarët tan ende i vuajnë, nuk do të na japin paqe edhe për shumë vite të tjera, tha Poroshenko gjatë vizitës së tij. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike ka bërë me dije se 10 persona kanë humbur jetën 3 muaj pas asaj katastrofe, kurse sa u përket pasojave shëndetësore si pasojë e rrezatimit, nuk ka informacione. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtojeni edhe faqes sonë në internet, adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0502 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.